Një dit pasi Brukseli vendosi çelën e negociatave me Shqipërinë, kryeministri Edi Rama nga foltorja e kuvendit tha se ky sukses i dedikohet reformave të qeverisë, ndërsa kushti për vetingun vjen për shkak të përpjekjeve të vazhdueshme të opozitës për të bllokuar reformën në drejtësi. Aq pozitiv ishte rekomandimi, sa që nuk e mjegulloi dot as kryetari çereprishur i Partisë Demokratike. Kemi dëgjuar se sa shumë kushte do të lutem bani qetësi dhe ruani etikën. Se si kanabisi do ishte kushti kryesor. Se si qeveria teknike do ishte kusht themelor. Se si zgjedhjet e arshme do ishin kusht jetësor. Komisioni Europian ka rekomanduar hapjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Europian me mirëkuptimin që të filloj zbatimi i ligjit të vetingut. Ky është një kusht dhe një kushtzim që nuk lidhet me këtë qeveri, po lidhet me këta. Sepse ligjin e vetingut e kanë bllokuar këta. Por ish kryeministri Sali Berisha, ndërsa përshëndeti qëndrimin e deputetit Aldo Bumçi në Bruxelles, i cili dërgoi amendamente si kushte për çelën e negociatave me BE-n, tha se nuk ka vendim për çelët të negociatave nga Brukseli, pasi i komisioni nuk urdhëroi, por rekomandoi hapjen e negociatave. Sipas Berishës, negociatat me Bashkimin Evropian do t'i hap Partia Demokratike. E ka të qartë që ka kokën tepsi. Dhe ka kokën tepsi pas gjithash dhe mbi gjithash. Nga ky raport, i cili në çdo rjesht, në çdo fjalë, në çdo presje, në çdo fjali, në çdo kapitull i thot, se me ty nuk ka negociata, se negociata do i hapë Partia Demokratike, do i hapë opozita. Ky raporti, unë shpreh dhimbje që komisioni nuk urdhëroi hapjen e menjëhershme, sepse ne do të arçonim për para procesin. Por ju e detyruat komisionin.